Kërkesa për të vendosur tre fasha për çmimin e energjisë elektrike në furat e bukës në varësi të produkteve që prodhojnë do të nisë të shqyrtohet të martën nga enti rregullator. Operatori shpërndarjes së energjisë elektrike kërkojnë që për furat që bëjnë vetëm bukë, çmimi të mbetet 7.6 lek për kilovator, ndërsa ato që prodhojnë edhe ëmbëlsira të paguajnë 9.5 lek. Propozimi OSHE parashikon që furrat që shërbejnë edhe si kafene të paguajnë 12 lek për çdo kilovator energji të konsumuar. Duhej, madje është vonuar. Duhet ishte bërë shumë kohë më përpara, sepse kjo situatë nuk është situatë që po ndodh sot. Ka vite që abuzohet në këtë drejtim në vendin tonë dhe patjetër duhet mbështetur. Për inxhinierin elektrik Azmer Dulevic, për ato furra buke që shërbejnë edhe si bar kafe, mund të aplikoj një çmim edhe më i lartë se 12 lek për kilovator. Duhet të ketë një diferencim, sepse shet dy panine, dy byrek, një biznes dhe më shumë është bar kafe dhe kondicioneret, se jemi dhe pranë verës janë 24 orë le të themi në punë, kjo është e pa drejtë dhe kjo e dëmton konkurencën. Po a duhet të sjellë rritje të çmimit të bukës apo kategorive të tjera të produkteve që furrat prodhojnë nëse ERE miraton kërkesën e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike? Qytetarët duhet të rrinë qetë sepse nuk do ketë rritje të çmimit për bukën. Nëse ka rritje, është mënyrë abuzive. Pra kjo është mënyrë abuzive nga këta prodhues që duan të përfitojnë ose e gjejnë si një justifikim për sa i përket rritjes së çmimit nëse do ta realizojnë. Aktualisht në të gjithë vendin janë rreth 4000 furra buke që paguajnë energjinë elektrike me çmim të favorizuar prej 7.6 lekësh për kilovator.